Cikli demografik i një vendi mbart rëndësi të lartë sa i përket projeksioneve afatgjata të zhvillimit ekonomik. Por ç'po ndodh me Shqipërinë pas rritjes së emigracionit dhe uljes së lindshmërisë? Kemi ftuar sot në monitor briefing site flasim me sociologen Doralda Tanellari. Përshëndetje. Përshëndetje, shumë kënaqësi të jem unë. Në censin e vitit 2011, zonja Tanellari, popullsia kishte rënë në 2.9 milion banor. Në mungesë të censit të vitit 2021, projeksionet më optimiste aktuale nuk parashikojnë një shifër më të lartë se sa 2.8 milion banor. Si mendoni se do të jetë ecuria e këtij fenomeni? Në fakt, nëse ti shikon të dhënat statistikore, ti kupton që popullsia e vendit sa vjen edhe ulet. Dhe sigurisht impakti nuk është vetëm thjesht tek ulja e numrit të lindjeve tek popullata, por edhe ato element që ju i përmendët pak më parë që janë shumë të rëndësishme dhe që lidhen me ekonominë. Tani nëse unë bëj një parashikim dhe shoh atë nga ana sociale, kuptoj që ka disa fenomena apo ndryshime shoqërore, të cilat na kanë çuar drejt uljes së lindshmërisë. Dhe sigurisht që këto lidhen edhe me kulturën e re, e cila po fillon të krijohet, edhe në mënyrën se si ndërtohet një familje, edhe për mënyrën se si vajzat dhe gratë sot e shohin dhe e konceptojnë marrëdhënien, sepse ju e dini, ne të gjithë e dimë që Shqipëria për një kohë shumë të gjatë, dhe unë dyshoj ende që ka martesa të vajzave nën moshën e lejuar nga ligji, pra janë të gjitha këto problematika që ndoshta janë vlerësuar dikur si pozitive, sepse ka qenë rritja e popullsisë. Dhe kjo pastaj çon në krahun, në rritjen e krahut të punës apo këto elementet e tjerë që ne do të diskutojmë pak më pas. Por mendoj që para njerësh ky mentalitet, ndryshimi i mentalitetit për mënyrën se si ndërtohet një marrëdhënie, pra martesa. Nëse ju bëni një vlerësim dhe një shikim të përgjithshëm të rasteve të personave që bashkëjetojnë dhe martohen, ti shikon se çiftet tashmë kanë një kulturë tjetër, pra bashkëjetojnë dhe më pas shkojnë drejt martesës. Është ulur numri lindjeve, patjetër. Sot është më e vështirë se sa dje për të lindur një fëmijë dhe për të krijuar aty kushtet, arsimin, veshjen, sigurimin të ardhurave të mirave bazë. Pra sot njerëzit po mendohen akoma edhe më tepër sepse lidhet, e thamë edhe pak më herët, me sigurinë financiare. E qartë. Cilat janë masat sipas jush që duhet të marrë shteti në këtë kontekst, ndoshta duke parë pak dhe nga modelet e vendeve europiane apo perëndimore të tjera, të cilat mund të jenë përballur më herët me këtë fenomen? Në fakt, analiza që bëhet lidhet kryesisht me ekonominë, sepse domosdoshmërisht është shumë e lidhur aspekti social me atë ekonomik dhe unë shoh shumë të lidhura me njëra tjetrën. Çfarë ndodh? Duke qenë se nuk kemi më fort punëtore, po priren edhe vendet e tjera që të bëjnë digitalizimin e proceseve. Pra nëse dikur duhej një punonjës i cili duhet të bënte montimin e pjesëve të një makine, sot teknologjia ka avancuar dhe aty mund ta bëj një robot apo një prodhim i asaj që është digjitale. Sot po mundohet që të krijohen këto marrëdhënie e drejtë për drejtë apo të ndërsjellta me një makineri, me një aparatur të cilët ti nuk e shikon fizikisht, pa i të kthejnë përgjigje dhe shpeshherë dhe ti jep zgjidhje për pyetjet që ti i bën. Pra, janë munduar edhe kanë gjetur vendet e tjera forma për të përshtatur me ndryshimet, por mendoj që kjo nuk mbetet vetëm tek kjo pjesë, mbetet tek ajo pjesa që është shumë e rëndësishme për shoqërinë. Pra, rritja e një brezi të ri, rritja e personave, pra e të rinjve të cilët do kontribuojnë mendërisht edhe fizikisht. Dhe një popullsie më plakur do të thotë njerëz të cilët nuk kanë mundësi që të bëjnë ato punë që kërkojnë angazhime shumë të mëdha, jo vetëm fizike, por edhe mendore, do ketë më pak njerëz të cilët do punojnë në fshatra dhe aty kush do ta bëjë prodhimin, kush do merret me tregtin. Pra është një kompleksitet ngjarjesh që lidhet jo vetëm me procesin e lindshmërisë, pra si një dëshirë për të lindur një apo më tepër fëmijë, por me shumë komponente të cilat janë ekonomike dhe global sigurisht, sepse kjo nuk është një fenomen që po i ndodh Shqipërisë. Çfarë do rekomandoja unë, sepse më pyetet për politikat? Është shumë e nevojshme që të bëhen politika për nxitjen e të rinjve, pra nxitjen e punësimit tek të rinj. Promovimi i rasteve pozitive. Sigurisht që duhet të bëhen edhe shfondime kulturore punësimi në vendet e tjera, qoftë Bashkimit Evropian, por edhe më tej. Sepse sigurisht një njeri cili avancon do ta sjellë ato në shtetin e vet,
Por unë mendoj se duhet të rritet ky presioni pozitiv që të krijohen kushtet më të mira për të rinjtë të cilët kanë një edukim të caktuar, kanë një shkollim të caktuar dhe të promovohet. Unë mendoj që promovimi është faza e parë që duhet të tërheqë të rinjtë, dhe pastaj është motivimi financiar. Tani ne nuk bëjmë dot sikur nuk e kuptojmë se të rinjtë largohen nga Shqipëria për mungesën e financave dhe të ardhurave. Mungesën e përputhshmërisë të arsimit me vendet e punës të cilat ndodhen në treg. Pra po ta shikosh se kemi një kompleksitet edhe kemi disa lloj mënyrash të cilat mund ta zgjidhin një situatë. Por sigurisht që të gjitha janë të lidhura me njëra tjetrën dhe besoj që politikat përkrahëse janë ato që duhet fillojnë me të rinjtë dhe jo vetëm. Zonja Tanellari, ju falenderoj sot për kohën. Ju falenderoj dhe shumë mirë.